Një sasi tritoli është vendosur mesnatën e mbrëmjës së shkuar në aksin rrugor fushkruj Tiran, ku si pasoj e shpërthimit janë shkaktuar dëmet të shumë të materiale. Si pas të dënave para prake nga banorët e zonës, shpërthimi me ndohet të ketë ndodhur rreth orës 24 të mesnatës. Subjekti ku është vendosur lënda plasëse i përket një mobilerie në fushkruj, në pronësit të shtetasës dhurata karaj e cila prej vitesh operon nuk të fush. Si pas të dënave të bëra me dje nga policia, me ndohet se ka qenë në rreth 200 gram lënd eksplozivi e përpasoj edhe dëmtimet në biznes janë të shumta. Fatmirësisht nga kjo shpërthim nuk ka pasur njërës të lënduar. Ndërtesa 4-4 është fare pran aksit rrugor fushkru i tiran dhe nga shpërthimi është dëmtuar vetëm kati i pari kësa ndërtese. Me njëherë në vend njëjarje kam bëritur policia si dhe grupi hetimor të cilët popunojnë për zbardjen e kësa njëjarje. Duhet të se kënë nuk është rasti i par i vendosis e lëndëve eksplozive, pasi në këtë zonë, këto raste janë të shpeshta e për fatë të keqë, endë nuk ka as një autor pas hekurave. Konkurenca si pas policis me të jetë shkaktar i kërësori kësa njëjarje, pasi në këta aksë rrugor ushtrojnë shtrojnë tyre dhjetra bizneset të tila.